traumaturgijos konsultuoju, ekipi chirurgo konsultuoju, urologų, ortopedį. Po me amzi, disa plakin, 56. Jo, nuk ka vdekur, nuk ka vdekur. Por, jo, stabil është për momentin të djali, dhe 61 vjeçar. Mirë mbrëma të ndërruar shikues, ndodhemi në oborrit në qendrës emergjente këtu në spitalin Rajnal të Prizrenit, ku janë duke u trajtuar babë e birë të plagosur nga grabitja armatosu që ka ndodhur sonte pak para orës 18 në rrugën Adem Jashari në Prizren. Fatkeqësisht disa media kanë informuar se njëri nga të plagosurit ka ndëruar jetë, por kjo nuk është e vërtetë. Për këtë gjë na kanë konfirmuar edhe mjekët e spitalit të Prizrenit, ku janë duke u trajtuar të plagosurit e sondëm. Më detalisht rreth gjendjes, si paraqitet gjendja këtyre të plagosurve, të pasë edhe mjeku kujdestari i spitalit Rajnal të Prizrenit, doktor Sadri Hulej, vetëm se të presim pak sekonda apo edhe një minutë për ta kyçur atë transmetim të drejt për drejt për të na folur rreth gjendjes shëndetësore që kanë të plagosurit nga incidenti i rënd që ka ndodhur sonte në Prizren. Doktor, si është gjendja të plagosurve? Fatkeqësisht në disa media është raportuar se njëri nga të plagosurit ka ndëruar jetë, por nuk është një gjë e vërtetë. Ju lutem na konfirmoni për këtë. Po, unë ju përshëndes edhe gjithë qytetarët, edhe ju konfirmojmë që gjendja stabile është për momentin, që nga ora 17:25 janë sjellur me ekipi kujdestari i urgjencës së qytetit dy pacientë, respektivisht dy persona të gjinisë maskullore, njëri 61 vjeçar, njëri 28 vjeçar. Që të dy më njëherë nga ekipet kujdestare trajtuar në mënyrë sa më të mirë, sa më të shpejtë, edhe i kemi diagnostifikuar. Ma i rezikumi ka qenë personi i madhor, dhe se gjendja ti ka qenë stabil, edhe pse kishte pasur disa plak nga lëndimet marra me armë zjarri në bark, respektivisht në këmbën e djathtë. Gjendja është stabilizue, edhe jemi të pritë për tem ekzaminimet definitive edhe të vendoset se shka ma të tjetë e bëhet. Po për ndryshim për momentin, do më thonë që 2 orë e gjysë, për të afër 2 orë, gjendja është stabile, analizat nuk rezultojnë që ka gjakderdhe të rënd, ashtu që gjendja është pa panik, shpresoj se do të bëhet dhe ma mirë. Qëfar gjendja? Për momentin është hemodinamikisht stabil, nuk ka dhëmbje shumë të theksume, por normal është një shqetësuar pse ka ndodha jo edhe ma të tjese si për ndodhë gjendja. Për ndryshe, ekipët kujdestare, komplet, do me thonë, nga të gjitha shërbimet, kemi funksionuar mirë, edhe pse kemi pasur mjaftë punë, se në ndërko, na në sjellë edhe të aksidentuar tjerë, edhe pacientë të tjerë me lëndime, po me gjithatë kemi ditur që të triazhojmë edhe në bashkëpunim me gjithë ekipët kujdestare, kemi bërë më të mirën të mundshme për të gjitha ta. A mund të konfirmoni se nuk kanë lëndime seriose? Po, ne nuk kemi pasur në një informasi, nuk kemi mundë të ndëgjëm as lajma as asgjë tjetër, po në këtë që pyetët ju, ju konfirmojmë se pacientët e sjellur në emergjensë, respektivisht në spitalin ton, jenë stabil për momentin dhe jenë në trajtim të sipër nga ekipet kujdestare të spitalit përgjithshëm të Prizrenit. A janë vetë dije? Po, me vetë dije janë, komunikativ, edhe do me thonë bashkëpunojnë, respektivisht janë në trajtim me terapinë e nevojshme që ju duhet tash. Doktor, ju falenderojmë shumë për këtë informacion. Faleminderit. Ju përshëndes edhe juve dhe gjithë qytetarët, edhe faleminderit shumë. Ju përshëndes edhe juve. Non, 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 non